Zgjedhjet e PDK-s janë të një rëndësie të veçantë për mundësit që të japin dhe të fuqizojnë strukturën organizative dhe të krijojnë hapësirë për persona që dëshirojnë të bashkangjiten dekadës së re dhe vizionit të leadershipit të PDK-s në krye me kryetarin e saj Kadri Veselin, thuhet në kumtesën e PDK-s. Partia Demokratike e Kosovës është thellësisht e angazhuar që duke krijuar energji të reja në radhë të saj të arrijë rezultate sa më të mira në aspektin organizativ dhe politik në degën e PDK-s në Prizren. Me qëllim të organizimit sa më të mirë të këtij procesi zgjedhor në frymën gjithëpërfshirëse dhe funksionalizimin sa më të mirë të ndëndegëve, Komisioni Lokal Zgjedhor dhe Grupi Strategjik i degës PDK-s në Prizren ka filluar takimet pregatitore me ndëndegët e PDK-s në rajonin e Prizrenit. Kryetarët e ndëndegëve pjesëmarrës në këto takime pregatitore po tregojnë gatishmëri dhe vullnet të pathyeshëm që të jenë një pjesë e pandashme organizimit dhe mobilizimit të gjitha strukturave aktive në këtë proces zgjedhor në të cilën ka hyrë PDK dega e Prizrenit në Kosovë. Aktivizimi dhe përkushtimi i strukturave të deritashme të PDK-s dega në Prizren është dëshmia më qartë se PDK-ja është force vetme politike e organizuar mirë dhe cila promovon dhe garanton transparencën, gjithëpërfshirjen dhe avanson demokracinë mbrëmshme si kushti vetëm themelor për demokratizimin e shoqërisë sonë, rrjedhimisht edhe të Partisë Demokratike të Kosovës si forca e vetme që duhet qeverisë vendin në të gjitha nivellet, thuhet në kumtesën e degës së PDK-s në Prizren.